Mirëmbrëma, mirë se erdhët në këtë flesh informativ në A2CNN. Do ta fillojmë pikërisht këtë edicion me situatën e zjarreve në vend. Shqipëria prej dy javësh pra është pushtuar nga zjarret, sidomos në jug, në zona si Gadishulli i Karaburunit apo edhe në fshatrat e Vlorës. Dhe pikërisht për të folur për situatën se si ndodhet deri në këto momente, kemi në linjë të drejtpërdrejtë ministrin e Mbrojtjes, zotin Niko Peleshi. Zoti Peleshi, faleminderit që pranuat ftesën dhe që na dhat pak nga koha juaj e vyer në këto momente, duke ditur që jeni në teren gjatë gjithë kohës për të koordinuar pikërisht punët në shuarjen e zjarreve. Zoti Peleshi, ne kemi mësuar të paktën që nga dita e djeshme ka pasur disa vatra të reja zjarri, jo vetëm në fshatin e Dukatit, por apo në Gadishullin e Karaburunit, por edhe në Gjirin e Gramës. Pra ka zbritur zjarri deri në Bregdet. Si paraqitet situata deri në këto momente? Atëre, un këtu jam pranë antenave në Llogara, pra është një pikë pak a shumë para larguar nga tre vatra aktive që kemi ende në gjirin në Gadishullin e Karaburunit. Janë aktive, por jashtë rrezikut të madh për të cilin kemi folur në ditët e kaluara, pra jemi larg rrezikut për të prekur parkun e Llogaras. Jemi larg zonave të banuara, më afër është Dukati, por gjithsesi zona e banuar, pra fshati Dukatit nuk rrezikohet. Siç e thatë ju, në mesnatën e djeshme kemi patur një vatër të re në Gjirin e Gramës, e rrezikshme sepse siç e dini Gjiri i Gramës ka plot turist, por policia kufitare në koordinimin e prefektit ka ndërhyrë në kohë për të mbajtur larg turistët. Aty vazhdon vatra, është aktive, gjithsesi nën kontroll. Kemi vatër në, siç po thoja pak më parë, në Dukat, është një vatër e rindezur në fakt në Dukat, diku më pak më larg nga vatra e kaluar, e fikur para pak ditësh. Ka patur një moment gjatë paraditës që është egërsuar shumë zjarri atje, por fatmirësisht kemi ndryrë në kohë, ka ndryrë me sasit madhe ujë helikopteri i ri, pra që ka ardhur rishtas nga Holanda, Chinook, me një kapacitet shumë të madh ujë, dhe tani mund të themi që është vendosur në kontroll. Nuk është shuar, por është në kontroll. Dukati nuk është shuar, por është në kontroll. Grama është drejt shuarjes Llogaraja. Para 2 orësh mund të flisnim për një aktivizim të gjitha vatrave, por siç e thatë edhe ju, është shumë dinamike nga ora në orë, ka reaktivizim vatrash, ka vatra të reja në Llogara, ku është dhe pika më e nxehtë, pra pranë parkut Llogaras. Tani jemi të qetë, por jemi duke punuar ende edhe me mjete ajrore për ta fikur plotësisht. Ka vatër jo aktive, jo e rrezikshme, por gjithsesi duhet fikur sepse një ndryshim i drejtimit të erës dhe mund të përhapet zjarri në sipërfaqe shumë të madhe brenda një kohe të shkurtër. Qartë. Kjo është situata në Karaburun vetëm. Qartë, zoti ministër. Vatra të tjera në rast se ka interes. Po, patjetër. Atëre, ndërhyrja nga toka është shumë e vështirë, për mos thënë e pamundur, ndërkohë gjithmonë kemi pritur ndërhyrje nga ajri. Ka ardhur ndihma që pritej në këto momente nga Bashkimi Evropian dhe sa kapacitete janë të paktën për helikopterët nga ajri? Kemi 2 helikopter Chinook me kapacitet të lartë, 10.000 litra se cili, që kanë mbritur nga një vend i Bashkimit Evropian, Holanda, si që dini. Kemi gjithashtu nga një vend tjetër i Bashkimit Evropian, Çekia, një helikopter shumë më të vogël, por shumë të rëndësishëm dhe shumë fleksibil. Ka punuar gjatë ditës së sotme në zonën e nisin administrative të Cakranit në Bashkinë e Fierit, ku kemi patur një aktivizim të një vatre aty dhe ende po punohet. Pra kemi 3 mjete të ardhura ditën e djeshme dhe që sot janë aktive dhe që i shtohen fuqisë tonë. Ju përmendët ndryrjen nga toka, është e vështirë, jo e pamundur, nuk ka munguar asnjëherë. Sapo, le të themi, para pak orësh është nisur një dhe duhet të ketë mbritur në këto momente një grup prej 30 efektivësh nga forcat armatosura përsëri drejt majës më të lartë, në lartësinë 1300 metra, që është le të themi kufiri me parkun e Llogaras. Aty ka qenë e jashtëzakonshme puna që është bërë nga forcat toksore. Sot është e kombinuar edhe me fluturimet edhe me ujin që hedh aty helikopteri Chinook, por dua përsëri të veçoj dhe të falenderoj gjithë ata që punojnë nga toka, sepse pa ta është e pamundur të eliminojnë vatrat e zjarrit. Uji bën punën e vet, por në rast se nuk punohet nga toka, vatrat nuk fiken kollaj. E kuptova. Zoti ministër, ne po flasim për jugun e Shqipërisë, duket sikur përqendrimi është më i madh në jug, por në fakt ç'po ndodh edhe në veri?
nuk është vetëm në jug përqendrimi, natyrisht ne kemi luftuar më shumë se kudo tjetër në Llogara sepse ka qenë hotspot, ka qenë pika më kritike dhe më rizikuar e këtyre ditëve, por jemi duke punuar, kemi punuar edhe me fluturime ajrore në lartësitë e Kuksit, ku ka një zjarr që do të thoja për pjesën veriore është më seriozi. E mbajmë larg zonave të banuara, nuk e kemi as kontroll, e kemi në kontroll. Kemi vatra edhe në Vermosh, kemi vatra në Mirdit, në dy fshatra, kemi vatra edhe në Theth kemi patur, kemi fikur tashmë vatrën në Fusharës, kemi një vatër në bashkinë e Finiqit përsëri këtu në jug, në Fier përmendat Sakranin, kemi po thuaj se eliminuar të gjitha vatrat të mëdha apo të vogla në Gjirokastër, kemi punuar edhe mbas fikjes së tyre për të mos patur reaktivizim nga ndonjë vatër e vogël, kemi eliminuar vatrat shumë të rezikshme kanë qenë në bashkinë Selenicës, në fshatrat Gjorm edhe Bumenic, ku le të themi 2-3 fshatra ishin pothuajse në mes të flakëve dhe fatmirësisht nuk pati lëndime, nuk pati humbje jete, pati dëme materiale patjetër, por jo jetë njerëzish. Kjo është pak a shumë pasqyra e pikave më të që janë ende aktive dhe që kanë qenë më serioze. Në Vithkuq, gjithashtu të Korçës, patëm një vatër e cila rrezikonte një pasuri kulturore, trashëgimi kulturore, që është manastiri i Shëmpjetrit. Fatmirësisht edhe me punën e kombinuar të pushtetit vendor, por edhe të forcave tona aty të dashmendit në mbrojtje civile, është shmangur, tashmë është fikur plotësisht. Përqendrimi më i madh tani në këto momente është këtu në Karaburun, ku siç e thash jemi pranë pasurive natyrore të pashmueshme. Ju kuptova, zotë ministër, e nëse ka pasur disa analiza më saktë për barinë që kërkojnë kullota për zjarret qëllimshme, ju para 2-3 ditësh keni bërë një deklaratë shumë të fortë ku theksuat se të disa njerëz mund të bëjnë përpjekje sa donë, sa të duan, por nuk do të fitojnë truall për ndërtime. Ç'do thotë kjo? Kjo do të thotë që unë e di që ka shumë kënd mund ta gënjej mendja se duke shkretuar një sipërfaqe të pyllzuar mund ta kthej atë në truall. Por që ta kthesh në truall do të thotë që të marrësh një lëndë ndërtimi, duhet të ndryshoj në art, dhe në art nuk ka punë ne ta ndryshoj sepse fatmirësisht sot Shqipëria nuk është pa dokumentacion planifikimit hapësinor. Sot kemi një plan të përgjithshëm kombëtar zhvillimi, sot pothuajse të gjitha bashkitë, natyrisht bashkitë kryesore kanë bashkitë më dha po e popo dhe bashkitë e vogla, kanë planin e përgjithshëm vendor që do të thotë kanë zonimin funksional. Pra një sipërfaqe në qëse është e gjelbër në artë, pavarësisht se ti si e bën ti në realitet, ti dora e njeriut, ajo ngelet e gjelbër aty dhe në rast se një kryetar bashkie jep një lejë ndërtimi, shkon në burg drejt për së drejti. Plani i përgjithshëm vendor ka fuqinë e ligjit. Është një plan që kalon nga Këshilli Kombëtar i Territorit, ku është pothuajse pjesa më e madhe e kabinetit. Pra është si një vendim qeverie, madje edhe më i fortë se ai, është një dokument shumë i fortë. Këtë dua të them dhe faleminderit që më dua mundësinë ta ritheksoj. Mos ju gënjej mendja se duke shkretuar sipërfaqet me pyje, duke i krijuar dëm kaq të mëdha Bregdetit, por jo vetëm Bregdetit, dhe gjithë Shqipërisë, nesër do të mund të merrni një lejë ndërtimi. Ka ikur ajo kohë, sot Shqipëria ka dokumentacionet planifikimit hapësinor të miratuara dhe kanë forcën e ligjit. Ndoshta nuk ju takon kjo gjë zoti ministër, por duhesh gjatë ju bëja një pyetje. Nëse këto janë të qëllimshme, a janë evidentuar ta njerëz? A është arrestuar njëri? A është proceduar njëri? Ka patur gjithsej 6 ndalime deri tani, ka ende të dyshuar, ka shumë persona në investigim. Kemi marrë lista nga pushteti vendor, nga kryepleqt për të dyshuar, barinë dhe jo vetëm barinë. Nuk ka ndonjë sekret ta them që edhe të gjitha agjencitë tona të inteligjencës janë duke i kushtuar të gjithë vëmendjen. Unë jam në komunikim të vazhdueshëm me të gjitha strukturat shtetërore, po bashkojmë forcat për të lokalizuar dhe për të vënë në qoshe të gjithë ata që në mënyrë qëllimshme mund të kenë vënë flakën vendit sot. Edhe sot në dielën time ka dy ndalime. Unë do të vazhdoj edhe mbasi, unë dhe gjithë shoqëria besoj, edhe mbasi të kaloj kjo situatë, të kërkojmë më këmbëngulje, zbatimin e të gjitha dispozitave ligjore për dënimin shëmbullor të tyre në mënyrë që të krijojmë precedent pozitiv për të ardhmen.
Pyetja e fundit, zoti ministër, ju folët cekët pak edhe agjencitë e inteligjencës dhe pyetja ime e fundit është këto zjarre a kanë ndikim në turizmin shqiptar? Ne jemi përpjekur që të mos kenë ndikim. Këtu ku jemi në Llogara, ne punojmë mbrapa malit, si më thënë, në prapasken të Bregdetit ku janë turistët dhe mundohemi që si më thënë në mënyrë të figurshme, mos i dalë tymi nga ana ku janë turistët. Pra, të mos shqetësohet turizmit, mos shqetësohen njësitë e shërbimit. Ja kemi dalë deri tani, me ndonjë përjashtim të vogël, patëm para pak ditësh një zjarr në Imar, i cili u duk edhe nga turistët, u duk edhe nga Bregdeti, por që ishte i lokalizuar, ishte në lartësi dhe u eliminua shpejt. Në të kundërt, duke preashtuar, duke futur tu edhe gjirin e gramës që ushtua dije dhe që realisht e dëmton turizmin në atë zonë të vogël, po shumë interesante dhe shumë të bukur të Bregdetit ton, pjesa tjetër është zhvilluar lark njësive të turizmit, lark njësive të agroturizmit, që është qafa e Llogaras, po thua se nuk ka patur ndikim aty. Zoti Ministre, nuk ngele gjithjetër vetë se t'ju uroj punë të mbarë dhe falemderit që ishit pjesë e A2 CNN, ku ndatë me teleshikuesit tanë pikërisht të rejat më të fundrit në luftën për shuarjen e zjarëve në Shqipëri. Edhe unë ju falenderoj për punën tuaj dhe rolin tuaj të pasvendësueshëm. Ishte Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi.